Vetëm në këmbë. Se e kam bërë shumë prerja trekëndshit, do i presim trekëndsh, siç i kam bërë. Presim dhe trekëndësha të hollë, nuk është se se ata për asaxhare e kanë, nuk e kanë për me Po, po, jo, aq të madhe, kuptohet, po vetëm të jetë. Jo trekëndësha kështu. Po, po në fillim do i presim siç janë ato. Po, pastaj ndajmë i trekëndsh në mes. Pra i qenë dy trekëndësha të mëdhenj të ndajmë. Domethënë kush është më i sakti nga ju të dy për të, ashtu se unë s'jam shumë. Liri, Liri, për të prerë, të të heq petllët. Për prerje, thot, kush është më i sakti nga ju të dy? I them Liri, pret. Liri, jo, të edhe i gjithë. Unë mas. Po që për matje e mas. Ky çfarë the? Unë e mas. Jo, jo, tjetra, tjetra, se e thua bukur. Për të prerë të heq petullën. Edhe për të ngulur. Thika. Shijoj, Lir, shijoj. Liri më jep pak, lutem. Po. Po marrë mos e bëjmë më. Shko bëj ande. Bibi, ta japi paket. O, Bibi. Bibi. Se kam një paket aty që rri pak. Po është, është slims. I pi slims e? Hajde, hajde ta ndrojmë. Rëmir, jo. Hajde. Dhe vendo, marrësh ti aty se është pak. E marr unë, E marr unë atë se Liri po los, s'ka gjë se e marr unë. I birë. I birë ose po ulem këtu me Sarën të ngulim thika. Nata e thikave të gjata. Janë të njoma këto kashtoret apo më, më duket mua që sikur më duket mua sikur po më sikur po më merr këto dy erë. E kanë bërë njëherë dhe pastaj i kanë dhënë këtu, kështu që. Po ha diçka më në fund. Ka që kur ka ardhur hera e parë që e shoh duke ngrënë. Veza, veza. Nuk janë ama spagetë se do ishin fik. Do ishin flijuar. Na ka shpëtu Ilir. Bu, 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 bu. A të pëlqeu ty dje peshku? Ishte pak ashtu, po hajt. Më pëlqeu E shumë. konsumu. E prisja. Nuk më pëlqeu fare. Ishte i ngrohtë. Nuk ka rëndësi si bëhet. Ti s'e ke kuptuar, nuk ka rëndësi si bëhet. Është rëndësishme është të jetë i ngrohtë. Ashtu e. Soni dje Dhe me alumin. Se e mban ngrohtësinë. Dhe me alumin. I mbështjellur. Nuk ka rëndësi. Gjë do si të do peshku. Rëndësi ka të jetë i mbështjellur. Mua më ka pëlqyer shumë. O, zëre, po e prisja këtu. Po mira, edhe e di, iku, po thash hajde do thotë që hajde ta hamë bashkë, për shembull gjithë. Por Romiri iku fare aty që. Jam ta shijosh. Unë që të rria më unë hëngra tre copë, po një orë të hëngër. S'u ul njeri. Jo s'u ula, ju të dy ikët, kështu që unë... Nese, unë jam kurios të shoh kur të bëni preshin, a do mbaj erë, thua? Jo, nuk e besoj. Gjella me presh, mban erë? Po, këta dhe më thënë, s'para gatuajmë me gjëra që... Ne kemi qejf gjëra delikate. Artificiale. Merremi me gjëra me erë. Gjëra artificiale që duket sikur janë diçka, po janë diçka tjetër. Është çështje. Jo, jo konvencionale. Jo, është çështje me erë pa erë. Unë preferoj gjërat pa erë. Po pra, po Ky na shpiu emocionova, më kishte marrë molli për shtëpi. Jashtë. Shishi. Kena ik për piknik edhe s'po kthehen amë dje. Jo, nuk do, nuk ja prish birrës. Jo, mirë, se nuk e ha dot të dyja. Po më haj atë dhe lëre në letër tjetër. Jo, jo. Po jo, po s'mund, do të E haj. Po Jam të pi birrë. Po pije birrën me akullore. Është me vafër ky? Po. Apo është biskot? Biskot, biskot. Është biskot. Është biskotata. Po. Patjetër, e ngrej ju. Kujdes dhëmballët, thotë se ka një lajthi të plotë brenda. Dialogi pa top. Jo, si të duk peshku? Si ishte gjë? Mua ka pëlqyer shumë. Kjo ishte. Kjo veza e fundit. Po shko ashtu si që bashkë me atë, shko. T'i vëm tjetrën? Ja t'i vëm tjetrën. Sepse dua të bëj një punë produktive. Mblidhe me Shumë pak, është shumë pak. Shumë pak çfarë? Shumë pak se është pikë gjatë. Mos e vesh na duhet për të prerë fëmijë. Jo, unë të pyeta, a do cigare? Po thash po pra, s'ka gjë se tani e mora. Do ta marr tash. Tani e mora. Kur maro. A që ta marr një pjatë ose a kemi këtë? Pjatë me thikë? Këto të dyja kemi, me thikën lozi i liri, ja ku. Do njëri? Shumë pak duhet, se nuk e dua të më pikset shumë ajo veza. Hajde të dytën. Unë ka hajde. Edhe, it's done. Sa shpejt mbaroi punën e lirit. Ka shpejt i dje. Na vure të gjithëve dele, dele, dele. Ha? Kam nevojë për switch. thot. Bluze poshtë. Edhe unë, edhe unë, unë kam vetëm për ta hequr këtë. Do e hajtë se pakulloren se Prit pra të mbaroj birrën, më prit, më marre, lëre aty. Sa bukur duket kjo kodra. Shumë e bukur. Po e mendoja sot, duket shumë bukur. Në diell duket edhe më bukur. Si filmi Ajo kodra aty. Gladiatori. A do një ujë? Jo, Po, të lutem. Do të them një film tjetër. Jo. Po. Gladiatori po. le të rrim. Tjetër. Tjetër, që të them? Pse unë ditë ndritat? U bë natë? Unë kujton një libër që ka këtë pjesën e kodrës, kështu para. Ura e psherëtimave. bravo. A bëjmë një lojë volejboll më mbrapa? Se ka luajtur volejboll Klevisa? Të luajmë për Dyshe, Klevisën. dyshe. Unë me ty, Klevisa me Lirin. Si doni, e luj. Unë mbahem për volejboll, nuk e di, ti luan mirë? Po kam bërë 7 vite. Se unë po e kapa topin me dorë, e ka zonë të takutis.